Eliona ime e dashur, sot nuk të solla këtu rastësisht. Të solla aty ku aroma e lavandës përzihet me qetësinë e shpirtit, aty ku koha duket sikur ndalet për pak çaste, vetëm që zemrat të kenë mundësi të flasin lirshëm. Sot dua të flas jo me zë, por me shpirt. Jo me fjalë të zakonshme, por me fjalë që lindin nga dashuria më e pastër që kam njohur ndonjëherë, që nga dita e parë që të pash, diçka brenda meje ndryshoi. Nuk ishte vetëm bukuria jote, edhe pse je jashtëzakonisht e bukur, por ishte drita që mbart në sy, qetësia që sjell në kaos, inteligjenca që të bën të veçantë dhe zemra jote e madhe që di të doj pa kushte. Ti nuk je thjesht një vajzë e bukur. Ti je një shpirt i rrallë, një mendje e ndritur dhe një zemër që e bën botën më të mirë. Me ty kam mësuar se çfarë do të thotë dashuri e vërtetë. Dashuria nuk është vetëm fjalë të ëmbla apo premtime boshe. Dashuria është durim, është mirëkuptim, është forcë në ditët e vështira dhe gëzim në ditët e thjeshta. Me ty kam mësuar se dashuria është të zgjedhësh të njëjtin person çdo ditë, edhe kur rruga bëhet e vështirë. Eliona, ti je arsyeja pse besoj sërish. Besoj të ëndrat, të e nesërmja, të ne. Kur të shoh duke qeshur, harroj çdo lodhje. Kur të shoh duke menduar thellë, e kuptoj sa me fat jam që kam pranë një vajzë kaq inteligjente dhe të ndjeshme. Ti më sfidon të jem më i mirë, më i fortë, më i sinqert. Sot, mes kësaj fushe lavande, dua të bëj diçka simbolike, por me kuptim të pafund. Ky çelës që mbaj në dorë nuk është thjesht metal. Është premtim. Është vendim. Është dëshmi se zemra ime nuk ka më dyer të hapura për askën tjetër. Sot, unë mbyll dashurinë time për ty në këtë çelës, jo për ta burgosur, por për ta ruajtur, për ta mbrojtur nga çdo stuhi, nga çdo dyshim, nga çdo frikë. Ky çelës është besimi im tek ti, është e ardhmja që dua të ndërtoj me ty, është çdo mëngjes që dua ta nis pranë teje dhe çdo mbrëmje që dua ta mbyll duke të thënë të dua. Është çdo hap që dua ta hedh dorë për dorë me ty, në ditë të mira dhe në ditë të vështira. Eliona, unë nuk të premtoj një jetë perfekte, sepse perfeksioni nuk ekziston. Por të premtoj një dashuri të sinqertë. Të premtoj se do të jem aty kur të qeshësh dhe kur të qash. Se do të dëgjoj edhe kur nuk flet. Se do të respektoj gjithmonë, do të mbështes në ëndrat e tua dhe do të dua edhe më shumë me kalimin e kohës. Të premtoj se do ta mbaj dorën tënde fort, edhe kur bota përreth të tundet. Se do të zgjedh ty çdo ditë pa hezitim. Se do ta ruaj dashurinë tonë si gjën më të shtrenjtë që kam sot, mes aromës së lavandës dhe qetësisë së natyrës. Dua të pyes nga zemra ime, a do ta marrësh këtë çelës, a do ta mbyllësh bashkë me mua këtë dashuri për ta bërë të përjetshme, a do të ecësh me mua në këtë rrugë që quhet jetë, si shoqja ime, si dashuria ime, si gjithçka ime. Eliona, ti je zgjedhja ime. Sot, nesër dhe gjithmonë, me gjithë dashurinë time, Klodi.